Në hapjen e zyrës së punësimit në qytetin e Vlorës, kryeministri Edi Rama ka uruar të gjitha gratë dhe vajzat shqiptare. I vetëdijshëm se realiteti gruas në vendin tonë është i vështirë, kryeministri Rama premtoi se këtë realitet do ta luftojë me strategjinë e qeverisë së tij për punësimin. Sipas të gjitha statistikave, gratë sot, vajzat sot e vuajnë papunësinë shumë më tepër se sa burrat. Zyra e punës me siguri mund të thehet në një instrument që të nëzisi punësimin e grave dhe vajzave dhe të nëzisi përpjekjen për barazi në trajtim mes burrave dhe grave për të njëjtën punë. I pranishëm në vendin e hapjes së zyrës së punësimit në Vlorë, ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Velia uroi gratë vlonjate në këtë ditë të shënuar dhe ka cilësuar këtë zyrë punësimi si mënyrën më të mirë për të uruar të gjitha gratë dhe vajzat vlonjate. Do doja që të uroja vetëm nënave të Vlorës dhe nënave të gjithë Shqipërisë gëzuar festën e 8 mars. Nuk mund të kishte një dhuratë më të bukur për 8 mars dhe për dinjitetin që paraqet kauza e 8 marsit, sesa hapja e një zyre pune. Dhe unë besoj që është mënyra më e mirë për të uruar 8 marsin dhe për të kuptuar thelbin e kësaj feste, që në thelb është një ditë proteste për më shumë punësim dhe për kushte më të mira punësimi. Më pas në një tjetër ambient në këtë qytet është zhvilluar një takim me gratë për të diskutuar më shumë mbi problematikat e tyre.